Kultivuesit e perimeve ankohen se mungesa e kontratave me pikat e grumbullimit po i çon drejt falimentimit. Report Televizion kreu një vëzhgim në tregun me shumicë të fruta perimeve në Divjak, ku fermerët po shesin prodhimin e ri të lulelakrës me 35 lek për kilogram. Dje mori eksporti që e 70 lek. Sot ka rënë eksporti 35 lek. Vim tu rrim gjithë ditën po thuajse dhe shesin dot. Për rënjën e çmimit të shitjes me shumicë nga 75 lek për kilogram disa ditë më parë në 35 lek kilogrami sot, fermerët fajsojnë pikat e grumbullimit. Po zvurni dorë që vërrije në pikat e grumbullimit. Sa ajo që bie smer pika grumbullimit, ne nuk fitojmë fare. Me këto lek, me këto çmim që është sot, ne smarrim dot as lek të fidanit. Edhe pse prodhimi është i bollshëm, fermerët nuk mbulojnë shpenzimet siç janë fidanët, punimet mekanike, pleherat, pesticidet, karburanti dhe vjelja e prodhimit me puntor. Tu neve nuk kemi asnjë lloj interesi se kjo ka shumë shpenzime. Ja, qysh e shikoni sot, ju sot është termali po shitet. Kjo nuk e ka emrin bujqësi fare. Ja, kjo është falimentim. Prodhimi i nxjerr sot në treg nuk mund të ruhet pasi fermerët nuk kanë kushte për magazinimin e perimeve, ndaj detyrohen ta shesin nën koston e prodhimit.